Mbyllet votimi. 75 vota pro. 0 abstenime. 24 vota kundër. Projektligji për buxhetin e vitit 2025 miratohet në tërësi. Ligji më i rëndësishëm ekonomik i vendit për buxhetin e shtetit u miratua me votat e socialistëve. 825 miliard lek pritet të jenë në dispozicion të institucioneve për të shpenzuar për infrastrukturën, shërbime shëndetësore, paga për skemat e mbështetjes të familjeve në nevojë, pensione, arsim, punësim, sigurinë, bujqësinë, transportin rrugor dhe drejt për drejtë drejt ekspozimit për zgjedhjet parlamentare të 2025. Buxheti i vitit 2025 është më i madh regjistruar ndonjëherë, duke arritur në 8.2 miliard euro. Të ardhurat e shtetit pritet të arrijnë 754.6 miliard lek ose rreth 7.5 miliard euro, duke shënuar një rritje për rreth 510 milion euro krahasuar me vitin aktual. Deficiti buxhetor për vitin e ardhshëm është parashikuar në 680 milion euro.